Gjykata Durrësit ka dhënë masat e sigurisë për tre të arrestuarit nga policia për ngarkesën prej 33.5 kg kokainë të zbuluar në një kontener me banane. Për dy punonjësit e portit me detyrë operator skaneri, Alban Aziraj dhe Artur Sevdaraj, gjykata vendosi burg me afat 45 ditë. E njëjta masë u dha dhe për administratorin e kompanisë Banaking, që kishte porositur ngarkesën me banane Petri Demishaj. Mbi të arrestuarit të rendojnë akuzat e trafikimi lëndëve narkotike si dhe falsifikimi kompjuterik. Masa u zhvillua me dyert të mbyllura, ndërsa mësohet se të akuzuarit kanë përjashtuar veten nga çdo akuzë. Lënda narkotike, cila vinte nga Ekuadori, u zbulua si rezultat i kontrollit me qenë antidrog, ku shërbimet e policisë konstatuan dy arka bananesh me 31 paku të mbushura me lëndë të dyshuar narkotike kokainë me peshë totale 33.5 kg. Më herët kontenjeri ishte nënshtruar skanimit, por operatorët nuk munden të zbulojnë drogën e fshehur në kontenjer. Nga hetime dyshohet se punojnë si të ulen fuqinë e pajisjes skanuese, pasi nuk u evidentua asnjë gjurmë lëndës narkotike që fshihej në brendësitë të kutive me banane. Ndërkohë policia ka shpallur në kërkim dhe pronarin e firmës së njohur të Banaking, Trifon Murataj. Kjo kompani është e njohur jo vetëm për tregun e bananeve, por për shkak se gjatë vitit të fundit është kapur në portin e Durrësit disa herë me sasi të mëdha kokaine.